Komisioni i posaçëm për mirëqeverisjen dhe antikorrupsionin ka gati raportin analistik për situatën në institucionet që lidhen me objektin e punës së tij. Kreu i Komisionit Fatmir Xhafaj thotë se as ndryshimet kushtetuese nuk duhet të jenë tabu. Kemi tashmë një draft të parë të analizës të situatës aktuale në tre fushat. Por pasi ekspertët e Komisionit Posaçëm kanë bërë një analizë të thelluar të çdo institucioni që ka lidhje me mirëqeverisjen, antikorrupsionin dhe sundimin e ligjit, vetë kryetari i tij Fatmir Xhafaj nuk është në gjendje të thotë se ku është më emergjente nevoja për ndryshime ligjore. Sinqerisht gjenden mjaftueshëm komponent dhe nën komponent që ka nevojë për ndërhyrje. Fatmir Xhafaj thotë se nuk është tabu dhe ndërhyrja në kushtetut, por vetëm në rastet kur kërkohet nga vetë institucionet dhe jo majoranca. Nuk e di, ndoshta mund të ketë nevojë për nëse ekspertët do propozojnë, sa shohu nuk ka. Xhafaj siguron se socialistët nuk kanë në planet e tyre ndryshimin e kushtetut as për institucionet e drejtësisë, një akuzë që është ngritur nga opozita për qëllimet e fshehura të kësaj nisme. Ndryshime kushtetuese për drejtësinë, jo. Vetë institucionet e drejtësisë kanë propozuar jo pak po 149 për ndryshim, po nga ne s'ka të tilla. E gjithë puna, si në fazën e parë, ashtu dhe atë të hartimit të amendamenteve, do të bëhet nga 70 ekspertë të huaj dhe vendas, të atë fundit të sjell nga vetë institucionet, pas ftesës së bërë nga kryetari Xhafaj. Në një moment, gjykuam dhe thamë, pse ne këtë proces të alëm këtyre të bëjmë vetë këta? Si një ca ekspertë, le të mblidhen ata vetë, bëjnë i vetë analizën, bëjnë i vetë plan e masave. Por kësaj ftese nuk ju përgjigjen pozitivisht disa institucione të drejtësisë, që pothuajse në korr dhanë të njëjtat argumenta. Po në qoftë se ata janë bërë bashkë, do thotë që jashtë korporat. Dhe kjo nuk është korrekte. Unë nuk e mendoj dot kështu. Atëre do kishte një problem të madh nëse do ishte kështu. E para njëherë kjo tregon që ato janë të pavarura. Besoj. Ftesën për të marrë pjesë në komision dhe për të sjellë ekspertët e saj e ka refuzuar dhe Partia Demokratike.